Ditë më parë në Vienë, përfaqësuesit e odave ekonomike të vendeve të Ballkanit Perëndimor nënshkruan një memorandum lidhur me mbështetjen e arsimit dual në këtë vendi. Çështja ishte aktualizuar nga nevoja e krijimit të profileve të aftësuara edhe me punë praktike. Ne po shohim që gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor kanë një sfidë kryesore, që është punësimi. Edhe brenda kësaj sfide janë edhe dy problematika kryesore, punësimi i trive dhe shkatësitë e trive që mund të punësohen apo që i kërkon tregu i punës. Duke ditë që në shumicën e vendeve të Ballkanit ka pas një orientim që komplet vendet e punës të krijohen në fusha si financat ose sektori bankar, sektori sigurimeve, administrata publike, pjesa e gjyqësorit e kështu me radhë, edhe normalisht edhe politika, pjesa më e madhe domethënë e programeve studimore, programeve arsimore në shumicën e këtyre vendeve ka qenë orientuar në këto fusha që i ceka. Mirë po, tash, sektori privat në gjitha vendet e Ballkanit po ndryshon, po ka nevoja tjera, po kërkon shkatësi tjera, sidomos te sektori i teknologjisë, pastaj te pjesa e përpunimeve në drunë, në metale, në industrinë automative e kështu me radhë. Dhe ne bashkarisht, domethënë me partner tjerë nga odat ekonomike të vendeve të Ballkanit, ju kemi drejtu për përkrahje qeverisë Austrisë. Pse bashkë të Austrisë? Janë dy arsye, në një që janë paka shumë afer këti rajoni këtë, edhe kuptim për krajës politike, edhe ekonomike, edhe dyta, Austria është një prej modeleve më të mira, që ka pas një strukturë ngjashme ekonomike, edhe ka dhe tash nëse e shikon strukturën e ndërmarjeve me vendet e Ballkanit, normal ata kanë ecë shumë a shumë, jenë zhvillu shumë a shumë, po kanë shumë njohuri, kanë shumë përvojë dhe kanë shumë çka me ofru dhe me në ndihmu neve me e zhvillu këtë arsimin dual që po konsiderohet si një alternativ e mirë për me e përshtat arsimin me nevojat e tregut punës. Po si qëndron Kosova, kemi disa hapa fillestar të themi të arsimit dual në disa komuna me aktivizimin e disa degve të prodhimit në shkollat e mesme, po në përgjithësi si që ndërën çështje teknike? Jo, në shumicën e rasteve nuk kemi një proces të koordinum. Çka në kupton kjo, do të thonë, kemi shkollë për, themi, për tregti dikon, ndërsa nëse e shikojmë atë rajon, ose atë komunë, shumica e profileve që kërkohen nga kompanitë nuk janë për tregti, po janë për prodhim të caktuar. Ose e kemi një shkollë për ndërtimtari diku, ndërsa shumica e profileve edhe standardeve profesionale që duhet më zhvillu në atë komunë janë për diçka tjetër. Do më thonë, në kuptim të infrastrukturës është bërë diçka, në kuptim të programeve, në kuptim përmënej pjesën e shkrumë është bërë diçka, ka pas iniciativa, sidomos me përkrahje të donatorve, mirë po, në shumicën e rasteve ka munguar që është esenciale për këtë. Esenciale është me bashkëpunu sektori privat, në këtë rast në gjitha vendet janë odat ekonomike, shoqatat që janë brenda odave, me pjesën e politikë bërzve, ose atyre që udhëheqin këtë procesin e arsimimit, me institucionet arsimore, mënyrë që fillimisht të identifikohen nevojat e sakta, të përshtaten programet konform asaj që kemi këtu, se në disa raste ka ndodhur që donatorët kanë sjell diçka të gatshme dhe ajo nuk ka funksionuar për shkak se na jemi në vend me nevoja tjera. Jo pse ato nuk janë si duhet, po duhet me shikuar me përshtat. Dhe e treta pse ka qenë problematika është kjo mungesa e kësaj që është esenciale, të them thonë në arsim dual ose nëse dojmë zhvillu këtë pjesën e shkatësive, kjo nuk mund të bëhet vetëm në shkolla. Do të thonë duhet me qenë nxënësi një pjesë në kompani, ose studente, një pjesë në kompani dhe një pjesë në shkollë, të ketë instruktor të trajnum dhe të dedikum brenda kompanive që i përcjellin progresin e secilit, e kështu me radhë. Zotë Rukiqi, jemi në një fazë mjaft të ndërlikuar të zhvillimit ekonomik të vendit. Filloi viti, po cila do të jenë sfidat, sepse viti i kaluar ishte përplot sfida për ekonominë e vendit?
Po, në momentin kur ne ndojmë politikën prej ekonomisë, ose sa ma pak kemi politikë në ekonomi, ne atër mund të themi që jemi duke ecë aty ku duhet, në atë trasen e duhun për zhvillim. Ajo që ne e vrejmë, edhe në këtë fillim vetë, edhe në diskutimet për bugjet, edhe këtë pjesën që lidhet me skemat sociale, edhe në këtë pjesën që lidhet tash me pagat, edhe problemet tjera që po na përcjellin me vite, për shembull që është ja energjisë elektrike, e kështu me radhë, ne shohim që prapë kemi një sektor publik i cili është i orientum në, ose ma mirë më thonë, përfiton pjesën kryesore të bugjetit, kulashit, ose të asaj se qka tjertë kontribuojnë, dhe më thonë, në masë madhe kontribuojnë biznesë e sektori privat, kemi shumë fokus në mbajtjen asaj që njëhet si paqe sociale, mirë, po nuk ka një agent zhvillimore, dhe më thonë. Kur thamë agent zhvillimore, nuk nënkupton që të ketë vetëm vullnet politik, po nënkupton që të ketë plan dhe veprime konkrete. Unë e shoh pozitive që qeveria e ka shpallë si vetë të ekonomisë, mirë, po kjo duhet më përcjell me veprime. Dhe çka janë veprimet që unë ose sektori privat i konsideron të arsyeshme. Sa më pak involvim të politikës në vendimarrjen ekonomike. Sa më pak skema sociale e sa më shumë për krahje për eksportin edhe punësimin e trive. Sa më pak fokus të krejtë qeverisë në thejme shpëtimin e ndërmarrjeve publike, e sa më shumë investime private në këto ndërmarrje në mënyrë që këto të rriten zhvillohen. Dhe normalisht shumë e rëndësishme këtë vetë është që përfundimisht ta kemi një qartësi sa i përket të ardhmes energjetike të vendit. Kur tham të ardhmes energjetike lidhi me termocentralin e ri, ne po mbesim të fundit që kemi një burim konvencional, një burim qëndrueshëm dhe një burim i cili realisht mundson sigurinë energjetike për vendin. Ka shenja pozitive, dhe më thonë tash, edhe në fund vitit kaluar, edhe në këtë vitin kam qenë pak a shumë involvum në kuptim edhe të komunikimit me kompani që janë të interesume, ose të involvume në këtë proces, dhe ka një vullnet që të ecë tutje, përveç nëse nuk denaj pengesë politike që shpesher të ne din me të befasu dhe me kriju paparashikueshmëri që pastaj i dekurejan edhe investitorët. Dhe pak më parë përmendet një prej elementeve eksportin. Viteve të fundit bën përpjekje, kemi një ngritje të eksportit, por megjithatë nuk kënaq. A është në pyetje oferta e ekonomisë tonë për eksport, cilësia apo mungesa e tregjeve? Tregjet janë tash. Do të thonë, edhe tregjet po kërkojnë produkte që realisht prodhohen me kosto më të lirë. Normalisht atje çmimi del ndryshe për shkak se atje ekziston një tjetër fuqi blerëse, po ka potencial që të tërheqen edhe kompanit huja ose ato të abartë një pjesë të prodhimit në Kosovë që dedikohet komplet për eksport. Kjo do duhet ishte trende dhe që përshvizojnë edhe vendet tjera. Të njëtën kone ne kemi edhe kompanit tona, dhe më thonë që prodhojnë në disa sektor, si do mas sektori i lëngjeve, pastaj të një pjesë të sektori drunit, sektori teknologjisë informative që eksportojnë shërbime, dhe më thonë, ne kemi ngritje të vazhdueshme, edhe rritje të vazhdueshme të vlerës e eksportit. Shto këto edhe këtë pjesën, që është ndoshta pjesa kryesore, po jo më rëndësishmja për shkak të vlerës së shtuame, pjesa e metaleve të papërpunueshme, ka normal, ka rritje, po ne s'po mujmë me adresu problemin e deficitit tregtar, se të njëjtën kohë edhe kemi edhe rritjet e importeve. Dhe kjo pastaj po ndikon në krejt performancën e ekonomisë. Pra tregje ka. Problemet qëndrojnë në kapacitetin e kompanive tona, edhe normalisht në kriteret që kërkohen në tregje tjera, që janë lidhur pastaj me standardet caktuame, me investimet caktuame, cilat shumë kompani të ne nuk mujnë me i bë dhe për shkak të mos përkrahjes financiare, edhe mungesës e skemave mështetëse për eksportun, jo rasisht e theksova që nëse ne i kishim investu një pjesë që i qojmë skema sociale në eksport, sigurisht në
vazhdimësi e sipër do të ulej edhe nevojën për njerëz që kërkojnë përkrahje nga skema sociale. Në trajtimin e aktualiteteve nga bizneset e vendit, do të fillojmë me prodhuesin e letrave higjienike Flutra nga Prishtina. Në një konkurrencë të fortë, këto prodhime janë prezente gjithnjë më shumë në tregun e vendit, si edhe në eksport. Po, ndërmarrja e rajon Euro-Kosova SHPK mirët me prodhimin e letrës higjienike me brendin Flutra. Ekzistojmë prej vitit 2008. Jemi prezent tregun e Kosovar, tregun e rajonit dhe në disa vendet të bashkimit evropian. Për momentin numrojmë rreth 60 punëtorë. Gjitha produktet tona janë me tërçertifikuara me CE, do me thonë njëmë produktet të cilësisë lartë, të cilat pranon edhe në bashkimin evropian. Po, është një prodhim tari që viteve të fundit ka marrë hovë, sepse janë produktet të cilat më heret nuk kanë qenë si tradite e shfrytëzimit, po tani dita ditës përdoren ku më shumë ti hynë në funksion? Produktet tona të letrës higjienike kryesisht gjenden në gjitha lokalet horeka, po hotele, restorane, kafiqe, në supermarketet kosovare, në institucionet shtetërore të Kosovës, si dhe në gjitha shtëpit apo kosovare. Po, produktet janë nga një land që na nuk e kemi këtu në vend. Për momentin, landën e parë kryesisht e importojmë nga shtetet e bashkimit evropian, nga Turqia. Për momentin në Kosovë nuk prodhohet landa e parë për produktet higjienike, kështu që në të ardhmen shpresojmë që edhe këtë do ta hapim në Kosovë. Dhe drejt për së drejti, çështja e importit të landës së parë ndërlidhet edhe me politikat fiskale. Keni përfitim ju, keni përfituar nga këto ndryshimet në politikat fiskale, sidomos me pakot fiskale? Pako fiskale 1 dhe pako fiskale 2 kanë ndihmuar shumë në prodhim, pasi që gjitha makineritë të cilat jemi duke importuar, nuk i paguajmë tatimin mbi vlerën e shtuar, si dhe doganën. Kështu që ka qenë një ndimis shumë e madhe për gjithë prodhuesit të na. Për momentin, muj me thonë që politikat fiskale në Kosovë janë në favor të prodhimit vendor. Mirë po, tani, duhet jemi koshien që kemi të bëjmë me një prodhim i cili për momentin ka një konkurencë jashtëzakonisht të madhe në vend. Sa për krani, sa mbroni të themi nga këto importet të shumëta? Falë qeverisë e Kosovës dhe vënëse taksës ndaj produkteve të shteteve fqinë, produkte tona kam fillu të jenë edhe në për supermarketet kosovare, pasi që në supermarketet kosovare kryesisht kanë qenë produkte dhe vendeve fqinë. Kështu që në ka dhoni shansë për shqitje në produkteve tona më shumë në supermarketet tona. Po, sa pranën rjetit të ektarë, sepse mi dhe të prapë këtu e këmi qështje në konkurencës? Për momentin kemi një bashkëpunim shumë mirë me gjitha supermarketet në Kosovë, jo vetëm ne si prodhues të letrës higjienike, po gjithë prodhues të në Kosovë. Po tani, cilat janë ato probleme që janë prezente në këtë veprimtari, në këtë deg të prodhimit, sepse dallo dega prej degës, veprimtaria prej veprimtarisë, po tek ju çka është karakteristike? Karakteristikë të prodhimi jonë është mungesë e kuadrave profesionale për prodhim. Është pengesa kryesore në prodhim. Por shpresojmë edhe këtë me qeverinë ta tekalojmë edhe këtë me hapjen e shkollimit për maqineri. Po, në që se kërkojmë që të jemi sa më mirë, çka? Nëse kërkojmë atër, kërkojmë subvencionime në maqineri që mujmë të zhvillohemi më shumë dhe të mujmë më shumë të eksportojmë dhe të marrin tregun më shumë. Kur jemi të makineria, pam se keni pajisje mjaftë moderne, mjaftë e cilësore, sa është shfrytëzimi i kapaciteteve? Pas vendosjes taksës ndaj shteteve vecin, për momentin dikon 80% jemi duke të shfrytëzu makinerit. Po, në këtë shfrytëzim, mësuam se ju jepni shërbime edhe për nevojat e marketave, për produsve tjerë, nevojat e rjetit tjerë, klar, jo vetëm me brendin e juj, po edhe brendit tjera. Për momentin e prodhojmë edhe private label, si shtirën produktet me emërtim të supermarketeve, prodhojmë për gjitha rjetet
supermarketet në Kosovë, si që është Interex me produktin të budget, si që është Viva Fresh me produktet e veta Deluxe, e tjerë. Po, përmendet depërtimin i jashtë Kosovës, si shkon kjo, sa është e vështirë, sa është lehtë? Për momentin kemi edhe disa produkte cilat i eksportojmë në shtetet fëqin në Maqedoni, në Zvicër dhe kryesisht i bën me emërtim të produkteve, me emërtim të private label tyre. Tëni, është ende aktuale që është ja e taksës për importet e produkteve nga Serbia dhe Bosnia, sigurisht kjo për reflektohet në qarkullim. Po, për neve produzve, si që thashtë dhe maherët, për neve produzve ka qenë një shtytje shumë e mirë kjo toks, edhepse kjo toks është në favor të prodhimit vendor, por kryesisht është në favor të gjithë shtetarve të Kosovës, jo vetëm produzve, por soj përket neve produzve, në ka dhonë një shtytje shumë të madhe në prodhim, kemi fillu me një rritjen e numrit të punëtorve, planifikojme një zgjerimin e prodhime makineri të reja dhe me punëtorë. Në Prizren, në një punëtori, ka vite që është duke u zhvilluar një prodhimtari specifike, e cila lirisht mund të thuhet se është unike për Ballkanin. Pak kush mund të besoj se nga kjo punëtori dalin produkte që shiten në shumë shitore elitare të botës. Koshi Group është një firme specializune në përpunimin e fibrët e karbonit, që është një materiale i veçantë dhe kogja i ri inovativ. Këtu në Koshi Group jemi specializu në përpunimit për pjesë për kera, ma shumë të kera italian, sidomos sportive, bashkë për karakteristikat e material që ka, për që nërushmerin, lecimin dhe sidomos performansës o shumë i forë si material. Zakonisht përdoret edhe në Formula 1 ose në MotoGP, kështu që njerëz që kanë pasion garave kuptojnë shumë mirë qëfar vleft ka ki material. Po, e thatë me qka mereni, mirë po, të zbërthejmë pak për qëfar pjesë, cilat pjesë ndërimi për shemull prodhohen këtu ose qka e në ato? Po, mui me identifiku e në dy kategori, interior dhe eksterior për kerat ose për motora në këtë ras vetëm eksterior, se s'ka interne, prej pjesë dekoruse mrena si volanit, dashboard që janë në lajsnet e plastikave, edhe sidomos jashtë ku mundet me mëri me modifiku totalisht një branik ose një haub, të shtu aksesor pak ma të veçanë. Sot si sot jemi lider në nivel botënore për dy modele specifike për kera, Alfa Romeo dhe Abarth, edhe jemi krenar me thonë që i fornizojmë krejt dugojat matë specifike, matë famshën që ka në botë për këto dy modele kera. Normal jena ka synoj me zgjanu edhe kategorin të kerave, tu kalu nashta edhe në kategori pak matë nalta si Lamborghini, Ferrari, edhe jena ka munojmë shumë në këtë drejtim. Shkam, një çështje më kryesore që është në kretë këtë punë, keni jetu një kohë të gjatë jashtë, keni punuar atje, dhe tani këtë biznes që keni pas jashtë e keni transferu në Kosovë, në këto rrethana, në këtë ambient biznesi në Kosovë, sigurisht ka qenë një switch. Është interesant që kur ju marrë dhe një për Italisë në Kosovë, i kumë posë vetëm 23-24 vjeqë. Nashta papjekunia në ka shti me bo hapin pak ma të godzimshë me smi vlerësu senet. Edhe faktikisht senet kanë ka shku pak ma kadore se që shtate ka shumë veshtësina gjatë kohë që ku mujtë mi vërtëtu prej punësimit e njëzve, kulturë e punës, veni, lecimet që kom da i shtetet për me mujtë me importu në Londën e pare këtëto senet. Po te ke fundit mirë që shkoj që shto, se në ashta se kisha pas godzimin që ku më pas edhe me mri këto. Edhe sot si sot shumë aspekte kemi mujt me përmisu, sidomos ka ona shtetet jam i knaqen që do hapat vogla, po ma mirë se kur gjo, i kemi bo ku landa e parë, maqinat jon lecu prej tatime doganore, e këto sene. Po normal unë kam një problematikë që nashta kam e prek tjertë pak ma vonë, dhe resa unë punoj vetëm eksport,
njerëz jashtë janë mësuar me ble me sistemet e pagesave të shpejta. Shembull, PayPal, credit kartele, këto sene. E në Kosovë nuk kemi mundësi me pagu. Pse? Për X arsye, nuk kemi të panë mirë ose nuk i plotësojmë standarde për me u konë një shtetë i sigurt. Edhe që kjo na penalizon neve, se shumica e njerëzve mendon me kry sa më shpejt punën. Po më pëlqen që kjo pjesë e pashë në website, për 2 minuta du me pagu mes me ditë mua. Shka na gjenë, shkon në bankë, bane transfer bagesën, që kjo na shtenë me hupë shumë shansat e shqitjeve. Edhe po, kam e mërje dhe ajo situatë ku edhe na që të shërbime kemi me pas ma të leta. Disa herë kemi prezentuar ritme pune nga fabrika e ngjyrave dhe materialit të fasaduas Relux, në përpjekje për ngritjen e cilësive të zgjerimit të eksporteve. Ky prodhues ka angazhuar një ekspert botëror në fushën e prodhimit të ngjyrave për nevojat e ekspertizës. Uvertijes është vullnetar nga organizata SES dhe këtu jep këshilla për ngritjen e cilësisë së prodhimit. Also ich habe angefangen Dy ditët e para kam kaluar në informimin me mjetet me të cilat zhvillohet prodhimi dhe për t'u furnizuar me materialet të nevojshme për punën që na pret këtu në Relux. Por analizat e nevojshme kemi përzgjedhur ngjyrë nga 6 prodhues të vendeve të rajonit ku kemi analizuar viskozitetin, mbulesën dhe shtrirjen e tyre si dhe testime të njëjta me disa metoda specifike. Nga ajo që kemi vrejtur se ngjyrat janë cilësore, por ne përpiqemi që ta shtojmë cilësinë e tyre. Dhe besoj se pak çka ndryshon në cilësi, por ne përpiqemi që të arrijmë ngritjen e cilësisë së tyre. Ky krahasim i cilësisë së tyre ka treguar se ato plotësojnë kriteret për tregun gjerman dhe lirisht mund të themi se produktet e Reluxit janë të nivelit të njëjtë me ato të Gjermanisë. Më duhet të them se puna ime këtu përfshin edhe aftësimin e kuadrit me të cilin punoj këtu dhe në fund do të bëjmë një analizë të përbashkët të punës së bërë që të nxjerrim edhe përfundimet të cilat do të shërbejnë në punën e mëtutjeshme. Ramiz Gashi vlerëson lart punën që bën ky ekspert, sidomos së mundësit që vinë për shtrirjen më të madhe në eksport. Mr. Gashi, sa do të ndihmon prania e këti eksperti për verifikimin e cilësisë, po edhe ngritjen e cilësisë të prodhimeve të Reluxit? Po duke por se eksperti ka një provoj, thonë, për mbi 50 vite, provoj punën në shtetin e Gjermanisë, ka punuar në për fabrika më të mëdhajat në prodhimin e lëndës parë dhe në prodhimin e ngjyrave. Besoj se kjo do të na ndihmojë neve shumë, megjithse vetë ju e ndëgjuat vetë se tha ne nuk qëndrojmë keq, qëndrojmë thjesht me gjitha produktet barabarta me shtetet e tjera të Evropës. Mirë po, zërë ka vend të përmirësohen gjonat. Dhe sigurisht kjo do të hynë në funksion të zgjerimit të eksportit? Po, pa tjetër, kjo është edhe një prej arsyeve se sa duko do eksporti do në tjesh pak ma i pregaditën, kështu që ne nuk do të ndalmi nga jo, ta është vesë jem duke pregadit fatmerësisht që s'na ka ndodhë asë njëherë në sezonën e dimit një janar të prodhojmë dhe të dërgojmë dërgesë për Gjermani, ne të shtumën e nismi kamionin e parë për Gjermani. Dhe më thënë, këtë kjo reflektohet ngritja e cilësisë edhe në konkurrencëmëri? Pa tjetër, ne thashtë njerë nuk kemi qenë në keqë, mirë po duham të jemë edhe me mirë.